Ylli Manjani është kthyer në besnik të Foltores. Berisha e mban me vete kudo shkon. Sot ish kryeministri mbajti një takim me intelektual dhe mes tyre u shfaqën Manjani dhe disa besnik të tjerë. Por duke qëndruar te ylli i Foltores, ky i fundit nisi presionet ndaj gjykatës së apelit e cila ka në dorë fatin e Partisë Demokratike. Mbështes ide në një vjeshtë proteste, diçka që ja vlen Elbasanliu, Sarandioti, Tropojani ka nevojë të protestojnë në vendin e tyre. Kam dëshirë të bëj thirrje gjykatës së apelit Tiranë të mbaj vetëm një premtim që e ka bërë vetë në një deklaratë publike, ku kërkonte që mos kishte presion për të gjykuar. PD duhet formalizohet një orë më parë, shumë vonë. Nuk ka kuptim kjo histori. Merreni atë vendim dreqi e mori, mbylleni këtë histori, tha ai. Manjani duket se është infektuar nga Berisha edhe në retorikën e tij. Ai sulmoi Bashën dhe Alibejin, ndërsa dha sinjale se sido që të jetë vendimi i gjykatës, Saliu nuk lëviz nga karrigja. Nuk e di çfarë duhet bërë më shumë se sa kaq. Edhe Alibeja i Basha ka kërkuar të gjykohet shpejt kjo çështje. Kjo është çështje e interesit publik, të sqarohet një orë më parë, jo se ka problem përfaqësimi, se e ka treguar populli. Gjykata e apelit Tiranë ket kurajon e nevojshme për gjykuar sa më parë historinë që s'besoj se meriton as gjykim, tha Manjani. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.